Në vazhdim të aktiviteteve për nder të pavarësisë së Kosovës, Drejtoria e Kulturës ka organizuar sot pasdite ceremoninë e shpalljes së vullnetarit të vitit 2023. Drejtoria e Kulturës Xhemile Murati Shabani ka thënë se shpallja e vullnetarit të vitit është e rëndësishme po aca dhe vet puna vullnetare. Në kuadër të aktiviteteve të pavarësisë e kemi edhe këtë aktivitet vullnetari vitit që po llogaritet që është një ngjarje mjaft e rëndësishme sa i përket aktiviteteve rinore, sepse sot shpallet vullnetari i vitit, nuk është rasti ndoshta se është në kuadër të këtyre aktiviteteve, sepse dihet që tradicionalisht ne si popull jemi mësuar të bëjmë punë vullnetare, e sidomos në rrethonat e vështira, historike, ku shumë aktivitete, qoftë kulturore, qoftë rinore, qoftë sportive, por dhe në aspektin politik, jemi mësuar që t'i kalojmë rrethana duke kryer punë vullnetare vazhdueshëm, por në të njëjtën kohë duke qenë edhe të pushtuar. Ndërsa për juve të rinë sot, gjithmonë duhet ta keni për krajen tonë, por me gjithat konsideroj që e keni më të lehtë për të kryer punë vullnetare në komunitet, punë vullnetare në përgjithësi, në aktivitetet të ndryshme, në komunitetin ku jetoni dhe në shoqëri. Por kjo është më lehtë në rrethonat që jetoni sot, por duke pasur parasysh që përkraja institucioneve asnjëherë nuk duhet të mungojë. Ramush Leka është shembull se si puna vullnetare nuk një mosh, a i në këtë ceremoni kujtoj fillet e punës së ti si vullnetar e më pas edhe si mësimdhënës, i cili nuk e la anash punën vullnetare me nxënës. Puna vullnetare është motivuese për gjithçka, e më shumë ti është në arritjen profesionale të të gjithve, por edhe në knasin shpirtërore që e bën një punë për të mirën e tjerëve. Njeriu gjithmonë knaqet, por ka mundësi të ndihmojë të tjerët në punën e vetë vullnetare. Mi thonë vërtetën, motivuese ka qenë kjo edhe për mua, por motivuese ishte edhe sukseset dhe puna vullnetarëve të rinjë, që ishë nga viti 2000 e këndej. Dhe më thonë, minjerë pas luftës. Pejza e se gjithmonë kanë qenë matë mirët, s'po them matë parët, për matë mirët, gjithmonë në gjithë të bimë që ka qenë në aspektin edhe në aspektin ndërkomtar, edhe në nivelin e Kosovës, sa herë që kemi organizuar të bimet e tila, konferenca ose seminare, apo takime tjera, të sa t'jë zhvilluar shumë i jo pak. Por është në rëndësi që vullnetarët Ferizajës i kanë ndihmu dhe rrethit e tyre, kanë regullu ambientin e tyre, kanë ndihmu njëzve të cëtë kanë nevoj, bashkëpushatarëve të tyre edhe në fund vetë vetës. Pjesëmarrja të rinjve në aktivitete përkrahet edhe prej prindve, kështu e dëshmon prindja Arta Tahiri Beqa. Unë si drejtoresh shkolle e di se çka doni dhe çka mendoni. Fatkeqësisht të punosh në këtë periudhë në mënyrë vullnetare e di që një mënyrë ose një tjetër bullizoni në thojza. Ka humbur shpirti i vullnetarizmit. Gjithçka në fakt është bërë më shumë nga materialja, edhe gjithçka nga pasionet jo të mira që rinin po e përfaqësojnë. Kur djem të me janë kyqur, është e vërtet, jam nga tonana që kam tirë dashën ore e pa orë, ku përshkojnë, kush është organizatori, a kam bikqyrës, do të jam munduar, si prindi përgjeshëm të adi se ku përshkojnë. Sot, jam tjerë zakonisht e lumëtur, shpesh po qujnë që djem të ndjekin rrungën time, nuk e di, apo e ndjekin, apo jo, vetëm di me thonë që s'ka ma mirë se mu marë me punë vëndetare. S'ka ma mirë mi shërbi komunitetit dhe nuk ka ma mirë se kohën e juve me kalu me punë të cilat në fakt prodhojnë ide. Në mesin e 4 aplikuesve, për më të mirën e vullnetarve, fitoi e vetmja vajzë Bleona Karadite. Bazuar në proces verbali në datës 23.2024, me numër protokollit 09.2024, Komisioni në përbërje për të trantorve, pas qërtimit të gjitha dësjeve të aplikuesve, për shmimin vullnetori i vitit 2023 në mënyrë anonime, ka vendosur që shmimin vullnetori i vitit 2023 ti takoj zënjës Bleona Karaliti. Fituesja këtë shmim e konsideron motiv për të vazhduar me projekte e punë më tutje vullnetare. Puna vullnetare është një aksi letëriteti që çdo i ri duhet me pozë, çdo i ri duhet me bo punë vullnetare, kështu që për mu ka qenë një çmim shumë i mirë, jam shumë e emocionuar. Këtë çmim tashmë tradicionalisht ndahet nga Drejtoria e Kulturës me qëllim të motivimit të rinjve në këtë fushë.